Zbatimi politikave shtetërore për çështjen e mbrojtjes dhe zhvillimit të qëndrueshëm të pyjeve, zonave të mbrojtura dhe biodiversitetit në tërsi. Është ky misioni që kryen Drejtoria Rajonale Pyjore në Durrës. Shefi i seksionit Abdullah Tuda kërkon nga institucione të ndryshme për edhe aktivitete private që të bashkëpunojnë për të mbrojtur fondin pyjor. Drejtoria e Pyjor është në kuadrin e hartimit të disa planeve në bashkëpunim me institucionet e tjera, si që më tjenë institucionet shtetërore dhe njësit e qeverisës vendore, dhe do të hartojmë një plan. Qëllimi jonë në këtë hartim plan është mbrojtja e fondit pyjor, e druarve pyjor, zakonisht për mos kemi rastet të prerive, të ndërtimeve pa leje në fondin pyjor, zënjeve pa leje, dhe ushtrim, dhe më thonë, ashtrim e aktivitetit në këtë zonë të jetë i lishëm. Dhe në këtë rast, drejtoria jonë është i kërkon bashkëpunim edhe të gjithë subjekteve që janë zhvillojnë aktivitet në këtë zonë, të bënë pjesë e bashkëpunimit me drejtorinë e shqiptarëve pyjor, që të bëjmë të arrijmë në mbrojtjen e këtyre që thënë, e prerjen e druarve, mbrojtjen e gjithë. Sepse neve në sezonin turistik verë, siç dihet edhe temperaturat rriten, rreziqet janë edhe më të mëdha nga zjarret. Dhe për këtë rast ne do të vazhdoj punën në këtë kuadër. Në fund të muajit mars ka përfunduar edhe sezoni i pyllëzimit, ku në zonën Kras dhe Mali i Krujës janë mbjellur 38.000 copë fidan në objekte të degraduara apo dëmtuar nga zjarri. Sezoni i pyllëzimit tani ka përfunduar në fund të muajit mars. Jemi në kuadrin e plotësimit dhe të përfundimit të dokumentacionit dhe mund t'ju them tani me pavarësi ose t'ju them që janë mbjell në këtë periudhë janar-mars 38.000 copë fidana. Këto janë mbjell kryesisht në Krast dhe në Malin e Krujës. Nga këto të shi fidana kemi të mbjell rreth 13.000 janë mbjell nga institucione shtetërore, dhe më thonë me kontribut, që është në bashkëpunim në këtë. Ndërsa 25.000 tjerë janë mbjell nga subjektet të cilat ushtrojnë aktivitet në fondin pyjor dhe kanë detyrime kontraktuale.